Faleminderit që jemi bashkë, pak për të folur për një projekt e gjykoj shumë të rëndësishëm, si një nga ato gurët e rëndësishëm themelit për kthimin e vëmendjes drejt një siti, mund ta quaj një sit sot, siç janë rënojat e burgut të Spaçit. Si lindi kjo ide, pra, cili ishte kërkimi para prak për të shkuar drejt realizimit të një ekspozite që do të jetë gjithmonë instaluar në Spaç për të treguar një pjesës të vogël të historisë mira jetëve që kanë vuajtur në ato mjedise. Si fillim, faleminderit që keni ardhur në shtëpinë tonë. Ideja ka lindë pikërisht në këtë ambient. Ne këtu zhvillojmë aktivitetet ndryshme social-kulturore me tematikat të ndryshme. Edhe këtu ka lindë si ide, sepse ishte si nevoj e të rinjve që her pas here flitej rreth diktaturës dhe nga një vizitë që bëm në Spaç rreth vitit 2020, diçka e tillë, pam që objektet ishin totalisht i rënuar dhe bosh, edhe këto tabelat informuese ishin goxha politically correct, do të thonë nuk kishin informacion të vërtet aty dhe mësuam pastaj që vinin rreth 2500 vizitorë në vit, edhe aty lindi ideja çfarë të bëjmë diçka që të mbetet Spaçit, edhe në fakt kjo nuk është thjesht një projekt, po është një nisëm, një objektiv jetësore, po do thoja, që mendoj do vlej gjatë për brezat e ardhshëm. Përmendët të rinë, sigurisht që nevoja ndoshta më shumë se cilësdo shtres tjetër sociale është të rinjve, cilët një pjesë të cilëve tani më janë totalisht të shkëputur nga ajo që ka ndodhur para 1990-s. Edhe ne këtu jemi pjesë e këtij brezi që e kanë, le të themi, diktaturën vetëm treguar të parë përmes fotove, ndonjë dokumentari, e megjithatë sërish informacioni real, sikurse ju thatë, për të dëshmuar saktësisht atë që ka ndodhur gjatë periudhës diktaturës, sidomos në këto lloj kampesh përqendrimi, mirëfilli kampe përqendrimi, është minimale. Pse targeti të rinjt? Çfarë do duhet të rinjt sot të dinë për atë që ka ndodhur disa dekada më përpara, por që është një pjesë e rëndësishme, një kapitull i rëndësishëm i historisë Shqipërisë? Ashtu si edhe e ceka pak më përpara, me të vërtetë të rinjtë shikojnë si diçka të ftohtë, si diçka të largët, por në thelb ne e vuajmë diktaturën përmes historive që prindrit na kanë treguar. E pikërisht ky projekt synon që ndër të tjera edhe të zgjojë vetëdijen tek të rinjtë dhe të kurojë sa do pak traumat social-kulturore post-diktaturë, sepse pa çka themi që të rinjt nuk kanë shumë informacione, prapë në genet tona është e mbjellur. Është regjistruar në një kuptim. Regjistruar, sepse po marrin disa shembuj si armiku i jashtëm, që mbyllet çdo protestë me emra konkret të një armiku të jashtëm, besimi ke njëri tjetri, ne në shoqëri nuk kemi besim të njëri tjetri. Dhe më thënë, unë mendoj që kjo gjë vjen si pasoj e diktaturës, duke qënë se një ndër 4 persona nuk e di nëse jam i sakt, po ka qënë spion. Edhe të tjilë jemi ndërtuar si shoqëri, prandaj fokusi është tek të rinjtë, sepse ato janë e ardhmja vendit dhe për të shkuar drejt bashkimit evropian, ne duhet të integrohemi njëherë si shoqëri brenda vetvetes. Atë që ka ndodhur në Spaç, ne e kemi pararendur para kësaj interviste dhe e kemi treguar vetëm pakës ndoshta në imazhe atë që ka ndodhur pak ditë më përpara në Spaç. Po, si e pat ju aty interesin e të rinjve? Shikimet e tyre, kurreshtjen e tyre, mund të na tregoni diçka? Në fakt, në Spaç ndodhi një magji ditën e 13 prillit. Jam shumë i lumtur
që përveç se erdhen të rinjtë, ato patën mundësi edhe të diskutonin drejt për drejt me rreth 40 ish të burgosur, dhe interesi i tyre duke shumë qartë azi, sepse bënin, kishte goxha interaktivitet midis pjesëmarrësve. Mendoj që kanë gjelë shumë të ndashur, pak të nga feedbacku që ne kemi marrë, ka qenë tema asë shumë pozitiv. Në spaç atë ditë kanë ardhë rreth 450 persona, që do thotë shumë. Kështu që mendoj që ka qenë një aktivitet i suksesshëm dhe shpresoj që të rinjtë që kanë ardhë të kenë reflektuar mbi të. Por synimi nuk është vetëm i të rinjve që ishin atë ditë, po ekspozita do të ngjelet aty përgjithmonë, kështu që do jepë kurajë shkollave që të bëjnë ture dhe të shkojnë me të rinjtë dhe të vizitojnë skulpturat dhe të ngjojnë historitë. Në sigurisht që pas pak do të kemi në intervistë artistin që do na shpjegojë ndoshta pak më shumë detajet, procesit të krijimit, le të themi, të një ekspozite. Po, si shkuat drejt vendosjes për një formë kaq të veçantë? Kemi maska, kemi audio, do me thënë, si ishte vendimi për të shkuar drejt një ekspozite që për jetë zvërtetës nuk është se është e zakonshme në Shqipëri, pra janë ndërhyrje të cilat nuk i kemi familjare? Të jem realist, piknisjen nuk e mbaj mend. Nuk e mbaj mend se si erdhi pikërisht e gjithë gjëja dhe pse maska, po që ka ndodh me nën vetdijen time ndoshta nuk arrita ta kujtoj se pse erdhi ky format pikërisht. Megjithatë formati është shumë përfshirës. Pra, në qoftë se shkon edhe je në kontakt me zëra, me rrëfime, je në kontakt dhe me maska, që për fatë mirë nuk janë maska vdekesh në këtë rast, po janë maska të mbjetuarish, është, po themi, i fort emocioni. Ishte vështirë të shkonit drejt mbledhjes të këtyre historive, drejt realizimit të kësaj gjëje? Si fillim maska, si imazh, do më dhe ne zgjodhëm maskën edhe sepse fotografia është shumë e përdorur edhe është një le të themi mjet politik, sepse ti e ke në kartën identitetit, e ke në pasaportë, në gjithë kund. Kështu që maska, nga ana tjetër, personat janë me sy të mbyllur, me gojë të mbyllur, edhe pse është veshur nga shisat, fletë më shumë se sa një imazh fotografik, po themi. Ndërsa audiot, po audiot, përfshirja e audiove, çfarë peshe ka? Të jemi realistë, dhe më thënë, në fillim e morëm goxha me frikë, sepse donin të bënim 27 portrete, në fakt, edhe dy takimet e para nuk e pritën mirë, sepse vunin nga ankthi personat, edhe u trembëm pak. Pastaj ishte shumë kollaj, sepse gjetëm disa persona, pastaj personat rekomandonin të tjerë, edhe tashi kemi edhe persona që presin akoma që t'i bëjmë ne maskat në një të ardhme të afërt, shpresoj. Kështu që në fillim ishte i vështirë, po që ishte pastaj më kollaj për t'i zbatuar, ndërsa përsa i përket zërit, ashtu si në mask ngelen pjesë të ADN-së, si për shembull vetë, copëza vetë, ullash, edhe zëri është një tjetër simbolik që mbetet aty përgjithmonë dhe pjesë e zërit, kështu që është një kombinim dhe më mirë se sa ishte të burgosurit, askush nuk mund ta tregoj historinë aty, prandaj u mendua që tjetë dhe pjesë e zërit. Dhe edhe për të shmang këte maskën e vdekjes, po themi, ne i kemi dhe njetë në përmjet edhe zërit.
Çfarë prisni ju të ndodh me ekspozitën? Sigurisht ju e cekët edhe bëta të thirjen tuaj që shtyni fort vizita studimore mirë filli nga mësues të ndoshta të gjitha cikleve të studimit, sepse në një mënyrë apo një tjetër, si të tilla janë të perceptueshme edhe për fëmijë të vegjël edhe për më të rritur. Çfarë prisni ju të ketë, po themi, kjo ekspozitë si ndikim të vetin, do me thënë, ose çfarë do dëshironit ju që përmes kësaj ekspozite t'ju thuaj shqiptarëve, po sa që ishtë brezit të ri, por jo vetëm? Ne do donim që gjithë nxënësit studentët që shkojnë atje realisht t'i ngjojnë të gjithë historitë e tyre dhe kjo ishte, do ishte arritja jonë më e madhe. Domthonë kjo është pritshmëria, nuk dim më shumë se sa kaq, domethënë të ngjosh historinë drejt për drejt nga ishtë burgosurit, besoj se është arritja më e madhe që mund të kemi dhe pastaj sigurisht shpresojmë që të rinjtë që do informohen, do reflektojnë mbi ngjarjen, shpresojmë shumë edhe që të nxisin drejtësinë që të vendoset e drejta për ish të burgosurit politik. Sepse akoma kemi në qarkullim ish hetues, ish polic, ish ministra, Ish spion që janë akoma ose spion, ish spion që janë ende spion. Pikërisht, edhe akoma askush nuk ka dhënë llogari asnjëherë. Kështu që ne shpresojmë që të rinjt të reflektojnë dhe dikur të vihet e drejta në vend. Sepse nuk do shkojmë kurrë përpara si shoqëri nëse e drejta nuk do jetë në vend në lidhje me këtë çështje, mendimi im. Unë të falenderoj shumë, vetëm pas pak ne do të jemi me artistin që ka, po themi, një pjesë të rëndësishme të kontributit ti për realizimin e ekspozitës. Shumë falenderoj. Që ka krijuar të gjithë këtë ekspozitë e cila mua më pëlqen ta theksoj që është trondit, se edhe sikur vetëm një imazh të vetëm të shohësh, ajo trondit, e trondit shumë thellë. Si shkuam tek ideja e maskës, e cila është simbolika që është dashur të përcillet përmes maskave? Ideja e maskës është normalisht është me kulturën e njerëzit prej hershëm, për viteve shumë të lashta të popullsisë dhe të qytetërimeve njerëzore. Si shta dhe Arneni që është menduar dhe është par nevoja që kur kanë qenë në spaq nuk ka pas një informacion dhe ideja për me sjell një dyshmi, për me sjell diçka të fortë, e cila në farë mënyrë të rëndit për mirë, po që e bën njeriu të shkojë dhe të hynë atë rrugëtim të kërkimit të historisë, dhe pak a shumë aty është dhe maska si ide dhe si simbolik, që ne munduam dhe ta sjellim në një ekspozitë të tillë për një proces gjatë, pothuajse një vit, mos më shumë se një vit që kemi punu. Maska vet në historinë e njerëzimit lidhet me shpirtërorin, lidhet me hynit, lidhet me magjit, lidhet me përfaqësimin e ndërlidhjes hynore apo fiseve, për shkakun të hershme, dikushme dhe njerëzore që kanë bërë rituale të ndryshme, sidomos shpirtërore, edhe për ne kjo ishte shumë e rëndësishme sepse është diçka historike, është diçka që lidhet me anën tonë shpirtërore, është diçka që është e papërpunuar, e plot apo disi ka mbetur në hije, dhe ishte e nevojshme duke parë dhe situatën ku jemi sot, të sjelljeve tona, të mendimeve tona, të frikave tona, që ta bënim të ekspozitë këtë projekt. Përveç mendimit që është pas edhe procesi realizimit të gjithashtu shumë e vështirë, sepse të realizosh maska të veçanta nuk është krejt e lehtë. Si shkuat tek secila prej tyre, nëse mund të them kështu. Procesi ka qenë shumë interesant. Bashkë kemi qenë vazhdimisht njëkohësisht duke bërë maskat, pavarësisht se unë i kam lëvizur me dur, i kam prekur dhe i kam ndërtuar, i kam krijuar. Ka qenë një proces për mua personalisht goxha integrues të njohjes një aspekti dhe të vetvetes,
duke dëgjuar historitë, duke kujtuar një të kaluar që ndoshta unë nuk e di edhe kaq thellë ose kaq mirë siç e di tani. Jam bërë tek secili person për zgjalli, drejt për drejt, domethënë personi është ulur, ja kemi kërkuar normalisht, nëse mund të ri, është jam mbyllur sytë, goja dhe unë da kam mbetur e lirë dhe materiali është vendosur direkt në fytyrë bashkë me një këmish allçiu që nxjerr negativin dhe kështu pastaj bëhet pozitivi. Si ishte, po themi, marrëdhënia me njerëz të gjallë për të prodhuar maskat e tyre, për cilat sigurisht kuptohet që ka pasur një kërkim të thellë para, por në momentin e realizimit sigurisht që ka edhe stepje, sepse një njeri nuk ulet dot krejt normalisht në një karrige dhe të ngrihej për pak çaste për të prodhuar maska. Po, ka qenë momentet caktuame ka qenë e thjeshtë, shumë e lirshme dhe nga ana e tyre, por një pjesë e madhe ka pas një farë, le të themin, tërheqje apo frikë apo ndrojtje, çfarë është kjo, çfarë ndodh, sepse nuk e kanë përjetuar ndonjëherë, nuk e kanë bërë ndonjëherë. Plus që është mbyllje e syve dhe unë jam mundu vazhdimisht të flas, jam përfshirë emocionalisht shpeshherë edhe në të folur dhe në bisedat që kemi bë. Jam mundu t'i kujtoj pak a shumë meditimin, ndoshta një pjesë e tyre nuk e kishin gjendurin fjalë meditim, që mbyllim sytë dhe thjesht s'ka problem, rrim lirshëm dhe marrim frym në mënyrë shumë të ngadalt, që të përqendrohemi tek gjithë procesi. Ka pas momente ku kam pas frikë, një dy momente të caktuara që un kam pas frikë dhe kam heqë dhe nuk më ka interesu shumë nëse prishet apo jo, rëndësishme ishte që njeriu mos psonte diçka, dhe kam heqë direkt maskën. Ka pas momente ku dikush nuk mund të merrte frym dhe goja erri hap, po ajo ka qenë një vështirësi teknike e cilën është punuar më pas portreti, mbasi është mbaruar si proces. Shumë maska, shumë histori, shumë njerëz, shumë përjetime në të njëjtën kohë, e megjithatë ato janë aty të gjitha tani. Janë të instaluara ashtu si janë instaluar në spash, dhe ky është një, po themi, një pjesë tjetër e procesit që kërkon gjithashtu një mendim. Sa e vështirë ishte të shkoje drejt asaj forme dhe sa mendim deshi pas që të shkonit në atë formë? Si që thatë, është një proces që ka shumë halka, shumë element. Kemi elementin e kujtesës, kemi elementin e historisë, kemi elementin e plagës shoqërore, e veprimeve politike, e vendimeve politike, e sjelljes lirshme apo të detyrueshme. Kemi elementin e sotshëm, gjithë këto vinë bashkë dhe në kohën e sotshme, në një mal, diku larg, ku është i thepisur, është i mbyllur, ato godina janë të mbetura, domethënë sikur duket sikur duhet me humb gjurmët. Dhe instalimi gjithashtu ka pas një moment vështirësie të vogël, është menduar mirë gjithçka, duke pas parasysh edhe sa delikate është tema jonë e shtë burgosurve që janë akoma gjallë, apo e të gjithëve tyre të internuarve që ka kaluar Shqipëria, që kanë kaluar lloj përjetimi, edhe duke pas parasysh aspektet ndryshme si të njerëzve që morën pjesë, se pa ata nuk do bësh maska, por edhe tonën, edhe të rinjve, edhe angazhimeve që kemi pasur përgjatë gjithë procesit, të institucioneve, të njerëzve të tjerë, kritikave, edhe pse jo kundërshtimeve, se gjithë këto janë të shëndetshme për një proces të tillë, që është shumë i rëndësishëm për të rritjen e plagës tonë shoqërore dhe për zhvillimin tonë më të mirë siç kemi pas. Dhe pastaj instalimi, vajtja atje ka pas një mendim pak më të thellë akoma, sepse është me anë të artit ne kemi, domethënë është një gjuhë ndryshe nga fjala. Figura ka një gjuhë të vetën që kur vjen bashkë figura të ndryshme marrin një gjuhë tjetër. Domethënë sa herë ti i vendosësh në hapësirën ku e vendos, me çfarë ka pranë, ngjyrë apo linjë apo hark apo katror, ato fillojnë ndërtojnë dhe një gjuhë tjetër përveç asaj që kanë. Kështu që është menduar gjysmë harku, pra gjysmë rrethi, sepse në simbolizëm gjysmë rrethi është diçka e paplotësuar, siç ne kemi në një farë mënyrë që shprehet nga të gjithë që drejtësia nuk është vendos. Për këtë aspekt të shoqërisë sonë, kështu që gjysmë rrethi tregon që ka ende punë për të bërë. Vendosja në tre rreshta është sepse flinin në tre krevate, domethënë marinar njëri me tjetrin, pavarësisht se ne nuk e kishim numrin, le të themi çift, që të arrim të bëjmë atë lloj vendosje dhe dy janë nga dy. Shpresojmë që do të plotësohen dhe të vazhdojnë. Rrjeta dhe korniza e drurit kanë të bëjnë me mbylljen, por rrjeta ka të bëjë me të dukshmërinë, por me pa hapësirën, edhe pak a shumë me gjithë gjëja është sikur
Vetë ekspozita tha unë duhet të qëndroj këtu. Pra se nuk e di sa mund ta kuptojnë njerëzit, por ne që merremi me gjërat sikur na flasin vetë gjërat pa fjalë, domethënë se si duhet lëvizin. Në fakt kur jeni një hapësirë të tillë edhe pa një ekspozitë ti e kupton që shumë vendime ndoshta janë krejt të pavullnetshme për njerëz vërtetës. Kush ka qenë në spaçë kupton ndoshta këtë gjë. Po e pa lëvizshmja me zërin që rrjedh gjithkohon, me tregimin që rrjedh, si arriti të lidhej bashkë? Ajo që është rëndësishme, që dhe Arnene ka thënë, është që i jepet një farë zëri, ati portreti, përvërsisë është ngrirë, përvërsisë shprehit pjesë më e madhe duken si kur janë të mërzidur, po ajo është thjesht kurja e lëkurës nga materiale që preket në moment kur vendoset, edhe nga ana ime, për shumëll, zëri me një portret të statik, të bënë, sidomos dhe kufje, që nuk të lejon të largosh, pa asta afrohe shumë se do me, pa, të bën një bënatë simbolikisht ballafaqimin. Metaforikisht ti ke një ballafaqim zërin dhe me personin që shikon që i ka sytë mbyllur. Pra, në të njëjtën kohë është e rëndësishme pak a shumë që ta çojmë dhe rinin apo dhe njerëzit e sotshëm drejt një meditimi. Një përballje të fortë duhet të thënë. Jo, një përballje e fortë me aspektet tona të paditura, të panjohura apo të dhimbshme që ne shpesh si njerëz i shmangim. Sepse nuk jemi eduku, ndoshta për fajt askujt, por që nuk jemi eduku me u marrë me atë pjesë. Dhe kur merresh me art, kur vjen arti, vjen ti të sjell pak më lehtë këto procese, dhe jo shumë të rënda kur ti nuk merresh me krijim të ri. Besoj eksperiencë e parë këtij lloji, le të themi atë që është angazhimi juaj në sferën e artit. Si ishte të provoje që të hyje përmes artit në një histori Shqipërie që është veçanërisht Shqipërie. E kam ngju, nuk besoj se është hera parë, por e ngjova që në Shqipëri është pak ndryshe kjo që kemi bë. Ndoshta nuk është parë shpesh ose ndoshta fare nuk e di se nuk e di mirë historinë e artit në përgjithësi në Shqipëri, se nuk kam jetu këtu që i vogël, edhe për mua ka qenë edhe e vështirë. Edhe vështirë duke pas ndonjëherë atë aspektin apo ndjesin që ndoshta mendimet apo konceptet apo këndvështrimi im ndoshta nuk do kuptohet apo nuk do pranohet këtu në shoqërinë tonë. Ndoshta se më pëlqen të shkoj edhe pak ke skajet ndonjëherë e gjës për me provoku për mirë. Gjithmonë me atë që bëj edhe kam pas një farë të kurje mërna vetes që ku do ketë kundërshtime. Po vërsisht pasaj thash, okay, këto janë pjesë një procesi që duhet edhe unë t'i ka përzej, t'i shof, edhe ka pas disa vështirësit vetët. Profesionistët rallë ndjejnë kënajsi maksimale me punë në tyre, gjithmonë thonë, diçka duhet a kisha bërë ndryshe. Në këtë rast, nuk po të pyes a do duhet kisha bërë ndryshe diçka, po do duhet ta vazhdoje këtë proces me të tjerë personazhe, pra sa të ndjellë profesionalisht kjo gjë që ke bërë? Do thoja që profesionistët e thonë këtë gjë, sepse për ndryshën që ofse ne thonim jam i knaqër dhe jam i përmbushur komplet me këtë gjë, nuk do vazhdojnë më të kryoni. Kështu që normalisht gjithmonë kërkojmë nga vetja, sepse dhe artin vetë vete nuk ka një fund, për si shkrim të rria është një vazhdushme dhe mund të zgjatet, mund të kuret, mund të mblidhet, mund të shformohet dhe të formohet përsëri, sa herë që është e nevojshme. Do doja ta vazhdoja. Unë për veten time jam goxha i kënaq që mu dha kjo mundësi, që jam në Shqipëri, në vendin tim ku kam lindë dhe mund të le diçka me vlerë për mua. Siç unë mësoj nga tjerët që kanë ikë nga jeta, nga punët e tyre që kam mësuar vetë dhe kanë lënë diçka me vlerë për mua, edhe unë do të le diçka me vlerë. Edhe them se jo thjesht unë du me vazhdu, për është nevojshme për shoqërinë tonë, për gjithë ne që këto gjëra të vazhdojnë. Historitë e pasbuluar ose të lëna në një farë mënyrë në hije, ne kemi shumë të nevojshme për me zbulu dhe për me ngrit në lartësinë e dur, që edhe ne të integrojme në një farë mënyrë edhe brenda vetes, për edhe në kolektivin tonë. Falenderoj shumë që ndam bashkë mendime, reflektime në fakt artit tuaj me një histori të madhe siç është ajo e spaçit edhe jetëve që kanë shkuar aty. Faleminderit.
Pas pak në pjesën e dytë do të jemi me një ish të dënuar, ish të burgosur në Spaq, do ta tregoj historinë e tij. Sigurisht është një prej maskave edhe atje në Spaq gjendet edhe zëri i tij, është një prej rrëfimtarëve të asaj që ka ndodhur. Këto minuta në vim, fakt do të flasim me një ishte dënuar në burgun e Spaqe, dhe të qukra faleminderit që jemi këtu për të ndarë pak historinë tuaj. Ju keni qenë fare i ri, vetëm 19 vjeç në momentin që shmarë vendimi që ju të dënoheni për agitacion propagandë. Unë të doja të ishte një intervist emocionale, sigurisht të thoni ju të vërtetën tuaj, po të në tregoni pak si e keni përjetuar atë moment. A e pyesnit vetën, po me mua të shpatën dhe pse ndodhi kjo që ndodhi? Ja, unë jam arestuar më 30 nëndorë të 79-ës. Një ditë më basë si që beshe e ceremonia për festat e nëndorit. Dhe nuk e pris një që isha ushtarë dhe nuk isha në një ushtarë rebel. Pavarësisht se pëlqenja modën, në ato vite, po ushtarës kishte punë mode që uniformat ishin të një lojta, flokët ishin të një lojta, dhe nuk ishe në një gjithë për të rënë në sy. Po kjo vinte në atë kohë, erdi nga biografia, se unë kisha një gjajnë tim që kështë e qenë me bali, dhe nga i u përndoqa, dhe më arrestuan, dhe u dënova me 10 vjetë heqje lirie dhe 5 vjetë drejtës elektorale. Sa zgjati procesi deri në marrjen e këtij vendimi, apo ishte i menjëhershëm? Tregoni pak atë momentin e parë nga momenti i ndalimit tuaj deri në vendimin dhe pastaj deri në momentin që ju do të shkonit jo në një burg do si do, por në një
kamp për qëndrimi si ai spaçet. Unë masi u arrestova, kam ndendur 6 muaj hetësi. I vetëm në një birutë, pa asnjë person. Kishe kontakt vetëm me policin dhe me hetësin. Gjatë hetësisë mua më merrnin 4 herë në natët në hetësi. Cili ishte hetësi juaj? Hetësi im ka qenë në Shkëlqim Lazë nga Tirana, që ishte hetës në Pogradec. Dhe më akuzonin për imperializmin amerikan, social imperializmin sovjetik, për jetën që bëshe jashtë, si kur unë e pëlqenja atë dhe nuk pëlqenja regjimin socialist këtu. Dhe më pyesin, unë nuk dinja gjë. Në fund më sollën 3 dëshmitarë, ata ishin me biografi të keqe, njeri kishte të jati në spaqë, kurse tjetri kishte të vëllanë, dhe sigurimi shtetit e kishte më të letë për t'i kompromentuar dhe për t'mi nxjerr mua si dëshmitar. Ju i njihnit ata? Unë i njihja se ishin ushtarë, ty të repartit ishin, po jo se kisha në një muhabet ose në një shoqëri me ta. Dhe mbasi bëra 6 muaj, pastaj u dënova me gjyq shembullor në mes të ushtarëve, ku aty unë në mësova se kisha qenë në i përndjekur që në kohën e shkollës, se kisha patur një gjaxhan tim me balli, kurse unë vetë rritje nga një familje që baba im kishte qenë partizan. Dhe nuk e besonja se do vinte një ditë që unë do të arrestosha. Po ju, gjatë kohës që keni jetuar normalisht, si një i ri adoleshent, duhet të nëse 19 vjeç, sidomos në atë kohë, sigurisht që fare i ri keni qënë, ju mendonit që ishit duke bërë ndonjë gjë kundër asaj që ishte dhe që dëshiron të pushtetja asaj kohë? Jo, unë s'kam menduar sepse unë nuk isha në një frymëzim nga jashtë ose nga në një person që ishte i kundërven në shtetit ose qeverisë të asaj kohë. Po unë ishe njëri që neve në fshatin tonë në mërte vetëm Macedonsin, nuk në mërte Tiranën fare. Dhe ne shikonjim stacionet e huaja. Dhe ato këshin ndikuar në mua, pa dashjen time, do më thënë që isha për modën, shikonja filmat të jashtëm, shikonja dhe shifnja jetën ndryshe, do më thënë nga shokët e mi, ose nga fshatarët e mi, ose nga të njerëzit që jetonin këtu. Dhe kjo të mund ka ndikuar, po jo se unë ishe njëri që u rrenja sistemin. A e dini se kush ju ka, le të themi, spionuar? Kush ka spionuar që ju edhe drejt jush të vinin, po themi, këto vendime drastike? Po, unë pare se të arrestoshe mua më erdhen ushtarët, këta që më dolin dëshmitarë, dhe më thanë Banush, ti në ka thiru sigurimi, kryetari i sigurimit, nga ka thënë që juve do rrini mbrapa Banushit dhe do të dëgjoni çfarë biseda bëna ju me juve dhe me shokët e vetë. Dhe do vini të më sillni mua. Po unë nuk i besova, sepse nuk isha në një armik. Dhe s'kisha asgjë për të fshehur. Asgjë për të fshehur. Kur më si arrestuar, më sollën atje si dëshmitarë, dhe ata pastaj kishin patur qëllim, në basit unë u dënova, unë bëra dhe një muaj hetësi më shumë, se këta dy ushtarët që mua më dolin dëshmitarë, do një difusin dhe këta brenda, sepse aty e kuptova pastaj që, do më thënë, këta ishin të futur nga frika, nga sigurimi shtetit, dhe mbajti një muaj më tepër mua, me qëllim që unë të dil një dëshmitar atyre. Unë nuk pranova, kur vajta në spaq takova të jatin dhe të vëllanë, dhe këto gjera ja u thash atyre dhe ata i njoftuan dhe sot nuk u dënuan. Tani dua të kthehemi edhe të flasim në fakt për spaqin dhe gjithë atë që ndodhi aty në 8 vitet e qëndrimit, prafërsisht 8 vitet e qëndrimit tuaj aty. Si ishte kontakti i parë me spaqin? Kishit informacion se ku po ju dërgonin për të vuajtur dënimin tuaj? Kur vetë në Tiranë, këtu në burgu 313, këtu të bëshe shpëndarja. Aty të caktonjim, pastaj
o në Lezhë, o në Spaq, ose në Balç. Këto tre vende ishin për burgjet që ishin për dënuet politik. Kur më shqua në Spaq, kur vajda pashë vetëm vendin, unë u të merova. Ose edhe të Burgosit, kur i pashë, me të njëjtën veshje, me të njëjtën rroba, me të njëjtën qetur të gjithë. Vetëm prej ashto në një që ishte me mustaqe, që unë mua më frikston të më shumë. Pastaj me kalimin e kohës, aty takova disa fogre dhe carë, që ishin të dënuar më parë se unë, që unë nuk i njifnja, po i njojta aty në burg, dhe ata më kanë ndihmuar pastaj si në burg në punë, si në jetën e burgut, se edhe ajo ishte një jetë shumë e vështirë, që ishte me vështirë burgu aty në kampë se sa në minierë. Se aty ishin të mbledhur shumë nga të gjitha zonat, krajinat e vendit, kishin dialektet të ndryshme, kishin sjellje të ndryshme, bënin veprime të ndryshme, që duhet u përshtatshe, duhet u jep një përgjigje në kujdoje sipas meritës që kishte. Ju jeni përafërsisht 20 vjeç në momentin që shkoni në Spaq. Kishte aty dallime të rinj, të vjetër, të moshave mesatare, kur angazhoheshit për në punë, futeshit me njëherë në rutinën e punës, bënit ato normat, 5 vagona e lartë, si e kujtoni këtë periudhë? Vendi punës merë që si pas meritave që kishe. Që se ti do kështë punuar me sigurimin, do të gjenë që një vend punë e mi letë. Ose do të qojnë në gushinë për të gatuar të burgosëve. Kishte vende punë magazinierë, kishte elektricista, kishte shumë vende punë. Që këto vende i merjen vetëm ata që ishin të lidhur me sigurimin e shtetit. Je duke thënë që edhe aty në burg, ata vazhdonin të funksiononin njësoj si jashtë? Po, më keqë, mua më ka erdhur kryetari Dekës Pogradecit edhe në Spaq. E më ka kërkuar që dil një dëshmimtar këtyre personave që më pyetën Pogradec, prapër së dyti. Dhe duke më caktuar në zonën më të vështirë të Spaqit. Zona e dytë që aty e nxirr shefpirit. Piriti është një mineral që përdoret për këto plerat kimike. Dhe në frontin më të vështirë, e kishte numrin 4-6 frontin, ku për jashta ishte minus 20 dhe brenda ishte plus 20. Sa neve gjatë punës, në mbushin edhe qizmat me ujë, pedjersës, jo nga ujët e minierës. Dhe vutit kanë qenë në këshu që vendet e punës jepeshin si pas meritë. Ju thatës një gjë që është mendoj nga ato gjërat thelbësore. Si puna e vështirë, pra aty brenda në minierë dhe në varësit të vëndit ku caktoheshe, kishte dhe vështirësin le themi të punës, po jeta i jashtë minierë, si ishte? Kishit frik nga njëri tjetri, i besonit dot dikujt aty? Jo vetëm në minierë. Po dhe në kamp, jeta ishte shumë e vështirë. Sepse, si kur dhe një gënjeshtër, ose një thirje të bënte operativi, të pyeste për diçka operativi kampit, ti nuk mund të vinje me dignitetin tënë si personi mirë, ose si person që shikon punën tënde, shikon vuetin tënde. Dilte nami dhe ishte vështirë që ti ta rikuperonje atë dushe vite. Aty pasaj kishte që edhe sirqin, edhe vriqin me sopata e me kasma e me kështu. Po mi që arrite do të bëja në Spaq? Kishte ndonjë njeri që i besoje? Ja. Unë kam bërë shumë mirë sepse jo se po flas tani, po unë nuk kam quar se unë kam punuar minator. Gjatë kohës që unë kam punuar minator, minatori ishte përgjisi i grupit. Dhe në qoftë se një punëtor nuk punonte, minatori edhe mund të mbronte,
po dhe mund t'ja dorëzon të policisë. Për shembull, s'do t'a bëj normën. Do t'a bëja unë normën e tia, për të mos e quar në polici. Po unë kam pësuar një aksident në Spaq, atje gjatë punës të unë i tretë, kemi qenë, mua më shbrarë një punëtor. E kanë quetur Lutz Vukaj nga Vermoshi Shkodrës. Eshte në galerit, zuri dhe punëtorin tjetër, Ben Dile, nga Leskoviku. Gjatë punës pastaj, këto që në dy aksidente që ishin dë gjitha vetëm për fajnë e policit, ose brigadieri të lirë. Por aty pasaj ndërhyme, njeri në nëzorë me shpëtuam, kurse njeri vdicë, ajo nga Vermoshi. Kurse Arben Dili është e sot punon në Gjermani. Mm. Po miq, a rritët do të bënit? Miq. A kishte do të miqësi në kushtet të tila? Se mendoj, për te frikës, mendoj që këto janë momente kur njeri u kërkon edhe mbështetje dhe të ketë njerës që u beson. I besoje do të dikujt në Spaq? Po edhe i besonje, por ishin shumë të pak. Mund të ishin dy veta ose tre. Se në përkamp e burgjet është një parullo. Midis tre, thonë ose dy janë të këqinje një i mirë. Kështu që neve hajde të gjeje të mirë. Hajde të gjeje të mirë. Dhe ne nuk besonjim kollaj. Po besonjim disa që ishin patriotë, që i kishim nga zona jonë, që me kalimin e kohës njifshim edhe familjarisht. Me njëzit e tyre, ose ata me njëzit të mi, për shemo. Edhe detyrimisht pasaj do krijon një atë besimin që e kemi unë, për shemo, edhe sot, e ruaj me disa nga ata, e ruaj edhe sot. Ju, po themi, largojeni nga Spaqi, besoj pas diku 7 vitesh nga momenti që shkoni atje, para vitit 1990. Si e mbani mend këtë momentin e largimit nga ferri në një kuptim? Sa ato janë gjëra të paharruara. Mua dhe a dit ajo ambasadorja e Kombeve të Bashkuara më pyeti. Tha si ka mundësi me tërë këto bujtje dhe kthehesh prapë. I thash dëgjoj, janë dy gjëra. E para një që bujtje nuk duhen harruar, por duhen rikujtuar që të mos i harrosh. E dyta, thash unë, vi, thash unë, që edhe shokët e mi ti kujtoj, që ata që janë gjallë ti takoj. Thash unë. Dhe e treta, këto shkollat që kanë erdhë këtu, thash unë, kanë nevojë edhe këto të dinë, se si është realiteti. Në qëse unë nuk flasë, në qëse nuk flet tjetë, këto s'kanë për të mësuar kur... Do harrohet. Do harrohet. I thash unë, juve keni bërë një punë të mirë, thashë, unë e di, thashë, që shkonin tërë Evropën. Edhe të përndjekut politikë, thashë, unë janë caktuar në përshkolla, që japin nga 2 orë leksion, vetëm për mos u kthyer me komunizmi. Thashë, unë, këtu në Shqipëri, ne nuk pëmarim as dëshpërblimi. Me gjitha të, për te gjithë këtyre problematikave reale që ka një pjesë e madhe e juaja në Shqipëri, vitet të tëra, le të themi orvati institucion me institucion dhe praktikisht drejtën tuaj nuk është se e keni gjetur e nuk ju është rikëthyër a i dëmë shpërblimi. Jeta juaj, si do që të jetë, në një mënyrë apo në një tjetër, pasi më 1990 vazhdoj si për gjithë të tjerët. Pasi vjen nga një situatë e tillë, sa të vështire ke të orientohesh për të vazhduar jetën, le të themi normalisht? Ja. Unë mbas 90-s, si gjithë shqiptarët e tjerë, i kanë në Greqi, sepse shoqyrë që u lejua Lëvizja. Punova 3 vjetë në Greqi, dhe mbas 3 vjetë u ktheva, sepse unë isha martuar dhe kisha 2 fëmijë. Dhe detyrimisht do vinja, do kthesha. Mbas i erdha në Pogradec, në fshat aty ku jetonja, ishte mbyllur çdo lloj perspektive. Se fshati mbashë me minierën, aty është miniera e Kornikelit.
dhe atje ishte mbaruar gjithçka dhe unë u detyrova, u largova për në Elbasan. Sepse ekonomia ishte shumë e pakët. Dhe më lirë se në Elbasan unë nuk mund të shkonje dot. Dhe aty u vendosa, aty më ndihmuan disa shokët e mi që kemi qenë për burgjet, dhe fillova punë polici. Se më thanë mua që ti vetëm në përmjet policisë mund të të hapen dyert, ose mund të jetosh normal. Fillova punë polici, pastaj më 97-ën, kur filluan rëmujat, u zura një shtëpi, që kam edhe sot, që jetoj atje, edhe më vonë, pastaj e privatizova, edhe ashtu, dhe aty jetoj, kam dy çuna dhe një gocë, jetoj me bashorten normal. Pyetja e fundit, familja juaj, gjatë gjithë këtyre peripecive tuaja personale, pësoi që? Familja po, vllai im i dyti, në kohën që unë jam arrestuar, ishin bërë letrat për të bërë heroj punës socialiste. Dhe nuk u bë dot? Direkt në bas dënimit tim ju këthyen të gjitha. Mm-hmm. Vllai tjetër mi i madhi, punon të edhe i në minirë, një nga punëtorët më të mirë, nuk i jepshe asë një drejtë, sepse gjithmonë i thoshin ke vëlla në burgë. Mm. Vetëm nuk patë më internime, si një pjesë që do të një i dënonjin, familjen e internonjin, edhe kur dilje nga burgu dhe ti internonjin, prapë unë frikën më të madhe kur lirova këtë kisha, të thoshin do më qojnë këte nga veriu e hajtë të dhe shumë betën prapë këtë jetës. Shqo që jeta është gjithmonë për neve ka qenë shumë e vështirë, ka qenë një jetë që njeriu nga njerë bëhe dhe pishman të thotë pëse kam lindur. Shqo, sepse vojtjet nuk kanë të mbaruar. Dhe një, neve mbas 90-jetës me nduam se diçka do reguloshe, dhe për ato buajti që hoqëm do të bëshë diçka, një do shpërbleshe, por ne unë për vete jam shumë i zhgënjur, si nga qeverit e majta dhe të djatha. Unë ju falenderoj shumë faqën damë këtë bisedë bashkë, me një qëllim të vetëm, që të tjerët ta dinë se çfarë ka ndodhur, edhe që të mos harrohet e gjithë ajo histori në të cilën, le themi, protagonist ishin shumë shqiptarë njësoj si ju. Shumë faleminderit dhe juve, respekte, edhe u takofshim në takimet tjera. Faleminderit.